Mirëmëngjes. Faleminderit për prezencën. Sot kam pasur kënaqësinë të prisja ministren Luhmann, ministre shtetit për Europën e Republikës Federale Gjermane së bashku me zonjën Spiropali dhe zotin Mazi. E urova ministren për detyrën e re në qeverinë e re të Republikës Federale Gjermane që është formuar pas zgjedhjeve të 26 shtatorit të vitit të kaluar. Ndërkohë, në fillim të bisedës me ministren, e falenderova për mbështetjen e vazhdueshme që populli gjerman, qeveria gjermane, i ka dhënë Shqipërisë, i ka dhënë procesit të integrimit europian në mënyrë të drejtë për drejtë, por edhe procesit të Berlinit, dhe me porosi dhe të kryeministrit, në emër të tij dhe të qeverisë, i kërkova ministres që të transmetoj falënderimet për kontributin e ish kancelares Merkel dhe kabinetit të saj qeveritar në mbështetje të procesit të integrimit të Ballkanit Perëndimor dhe sigurisht dhe të ministres Roth që ka luajtur një rol të jetë konstruktiv dhe pozitiv në procesin e integrimit europian. Gjithashtu, vizita e ministres në Maqedoninë e Veriut dhe në Shqipëri është vizita në fakt e tretë pas Parisit, Brukselit, është vizita e tretë në Shkup dhe në Tiranë, pra në Maqedoninë e Veriut dhe në Shqipëri. Janë një sinjal të jetë, domethënës, i fortë, i rëndësisë që qeveria e re gjermane i thekson ose e vendos tek integrimi, te procesi integrimit europian të Ballkanit Perëndimor dhe sigurisht me thekse veçantë tek Shqipëria dhe tek Maqedonia e Veriut. Ndava me ministren të gjithë atë ndjesi dhe shqetësim që kryeministri Rama dhe qeveria shqiptare ka për vonesën e hapjes formale të negociatave me Bashkimin Europian, duke theksuar gjithashtu që qytetarët shqiptar, Shqipëria vazhdon të referoj një mbështetje rreth 90% në gjitha sondazhet për procesin e integrimit në Bashkimin Europian. Gjithashtu, po në emër të kryeministrit dhe të qeverisë, i shpreha keqardhjen ministres se tashmë ne i kemi bërë të gjitha detyrat e shtëpisë. Sot që flasim nuk ka asnjë vend antar i Bashkimit Europian që të ngrëj një problematik me Shqipërinë, një problematik e cila ta pengoj hapjen formale të negociatave. E megjithatë, megjithse Komisioni ka 3 vite rresht që konfirmon që Shqipëria ka bërë detyrat e shtëpisë, megjithse edhe në Këshillin Europian në vazhdueshmëri është pohuar e njëjta gjë, akoma besoj në 6 muajt e ardhshëm shpresojmë, si që ndam dhe me ministren, të kemi hapjen formale të negociatave. Sigurisht që ashtu si dhe Këshilli Europian e ka theksuar, hapja e negociatave është bazuar në parimin e meritës individuale, ku Shqipëria i ka plotësuar të gjitha detyrat e shtëpisë. E gjithë qeveria shqiptare dhe administrata shqiptare konfirmon që jemi gati të kapim kohën e humbur me njëherë sa të kemi hapjen formale të negociatave. Grupi negociator punon për ditë, kryeministri dhe qeveria e monitoron punën e grupit negociator
për ditë dhe krye negociatori është në vazhdimësi në krye të detyrës. Unë në këtë këndvështrim unë ndava me Ministrin Luhman falenderimin për kontributin e qeverisë gjermane në vazhdimësi dhe I kërkova që Ballkani Perëndimor nuk mund të lihet në si një vakum politik ashtu siç e theksoi dhe ministria për mundësi të lojërave të aktorëve të tretë, të cilët nuk ndajnë strategjikisht dhe politikisht të njëjtat qëllime me aleatat tanë strategjik, me Shtetet Bashkuara, me Bashkimin Europian, por edhe me aspiratat e Ballkanit Perëndimor të konfirmuara tashmë. Dua të theksoj që fal procesit të Berlinit përmes nismës për Ballkanin e hapur dhe plan ekonomik dhe investimeve të Komisionit Europian, ne dëshirojmë të krijojmë një treg jo me 2 milion, jo me 3 milion, jo me 6 milion, por me 18 milion dhe 20 milion konsumator në favor të qytetarëve të Shqipërisë dhe të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe të sipërmarrjeve të Shqipërisë dhe të gjithë Ballkanit Perëndimor. Sigurisht që nuk lam pa theksuar fort elementin e sigurisë, siguria është element I rëndësishëm në bashkëpunimin mes Bashkimit Europian dhe Ballkanit Perëndimor, si antare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, Shqipëria I ka ofruar Bashkimit Europian bashkëpunimin për mandatin e saj 22-23. Dhe në të njëjtën kohë, falenderova ministren, falenderova qeverinë gjermane për ekspertizën që na ka ofruar, si dhe për asistimin me një diplomat me eksperiencë që është atashuar ekipit ton në New York. Ndërkohë, duke folur për procesin e integrimit europian, ndava me ministren rëndësinë në dy element të rëndësishëm, pra të hapjes formale të negociatave. Pikë së pari, që është shumë e rëndësishme, është sinjali për të rinjtë e Shqipërisë dhe për të rinjtë e Ballkanit Perëndimor. Hapja formale negociatave jep një sinjal shumë të fortë, shumë të rëndësishëm për të gjithë brezin e ri në Ballkanin Perëndimor, për garancinë dhe sigurinë e të ardhmes së tyre në Bashkimin Europian. E dyta, po kaq e rëndësishme, ndava me ministren, vetë procesi I integrimit, procesi negociatave, është reforma të thella sektoriale, pra në çdo sektor të jetës të vendit. Në çdo sektor të jetës së vendit. Dhe këto të dy element e bëjnë, duke përfshi gjitha arsyet politike, shoqërore, ekonomike, e bëjnë integrimin europian strategjik, një proces strategjik për Shqipërinë. Ndërkohë, rinia që përfaqëson të ardhmen tonë duhet të rritet dhe edukohet me frymën e dialogut, ndam edhe si kënaqësi në fakt që procesi Berlinit ka sjell, ka mbjell një farë shumë pozitive në rinit e Ballkanit Perëndimor, nën frymën e dikushme të procesit të ryko midis rinis gjermane dhe rinis franceze me njerë pas luftës së dytë botërore, dhe shumë kush, media, po gjitha aktorët e kanë pas që fryma në Ballkanin Perëndimor nuk I ngjan fare më frymës së para 10 viteve, ku diskorsi politik ishte I ashpër, jo miqësor në rastin më të mirë dhe armiqësor jo pak. Sot, komplet diskorsi, komplet diskutimi, debati, është tek hapja, tek investimet, tek incentivat rajonale ekonomike, të tregu I përbashkët, të rruga e përbashkët drejt bashkimit Europian.